Me emrin e Allahut, mëshiruesi, mëshirbërës. I nderuari mufti i Shkodrës, i nderuari hirsi Osman Nuri Tobash, i nderuari këshilltar për çështjet fetare pranë ambasadës së Republikës së Turqisë, të nderuar përfaqësues të institucioneve dhe bashkive islame të Turqisë, Kosovës, Malit të Zi, të nderuar zotrinj të protokollit, vëllezër dhe motra, ju përshëndesim, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu, paqja dhe mëshira Zotit qoftë mbi ju. Dhe ju uroj mirëseardhjen në këtë ceremoni dhe aktivitet të veçantë të organizuar së bashku midis Mufti-nisë së Shkodrës dhe Shoqatës Vllazërore Humanitare Kulturore Istanbul, me një tematik për herë të parë që ndodhë në qytetin e Shkodrës, kur orëzimi i një votimi shpirtëror. Assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh. Shumë i dashur dhe nderuar Hoxhi Zemrës Osman Efendi Nuri Tobash, të nderuar përfaqësues të bashkive islame të Republikës së Turqisë, Kosovës, Malit të Zi, përfaqësues të protokollit, imamlar, pendiler, hafiz të dashur të Kur'anit të mëlar, të vëllezër dhe motra. Fillimisht lejoni që t'i uroj mirëse ardhjen në qytetin e Shkodrës, Hoxhës së dashur Osman Nuri Tobash, së bashku me bashkëpunëtorët e tij, në këtë vizitë që lidhet edhe me një siharish shumë të madh për qytetin tonë dhe mbarë bashkësinë muslimane shqiptare. Dita e sotme është një ditë prej atyre për të cilat Allahu subhanahu wa ta'ala urdhëron në Kur'anin më lart, o dhe kirhum bi e jamillah, përkujtojë atyre mirësitë Allahus në ditët e ti. Kjo është një ditë prej ditëve që shënoj një epokë, një epokë të re e cila lidhë të sotmen me të djeshmen dhe me të ardhmen e muslimanëve në Shkodër, në Shqipëri e në martëroje shqiptare. Promovimi i 13 hafizëve të ri në qytetin tonë sinjalizon fillimin e një epoke të re për Mufti-nin e Shkodrës dhe institucionet islame të saj, për krejt muslimanët e këtij vendi. Në vitin e largët 1895, në një prej parlamenteve të kontinentit tonë, një kryeministër u ngrit dhe me Kur'anin në dorë ju drejtua deputetëve duke thënë se ne nuk do të realizojmë asnjë nga qëllimet tona ndër muslimanë, vetëm nëse e heqim sundimin e këtij libri prej tyre. Nxirreni sekretin e këtij libri nga mesi i muslimanëve, të rënohen të gjitha pengesat e tjera për para jush. Sot, pas promovimit të 13 hafizve të ri në mesin e 10 hafizve të tjerë që ka Shkodra sot, sfida kryesore është leximi i drejtë, kuptimi i duhur, praktikimi me urtësi i fjalës së Allahu subhanahu wa ta'ala, i cili urdhëron në surën Fatir, innel ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa atuz zakata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Ata të cilët e lexojnë Kur'anin dhe e falin namazin dhe shpenzojnë nga ajo çfarë i kemi dhënë fshehtas dhe hapës, ata shpresojnë në një shpërblim që nuk shuhet asnjëherë. Ky ajet njihet ndryshe si ajeti i Qurrave, i lexuesve të Kur'anit, i punëtorëve me kuptimet e Kur'anit, i të diturve me kuptimet e Kur'anit, sikur se përmendet Imam Kurtubiu në tefsir. Prandaj lutja e jonë sot për këtë djem të mbarë është Allahu ja pranon sakrificën, i bëft fenerën ndriçues në shoqërinë tonë, mësues të brezave me shembullin dhe moralin e tyre, për hapës të drejtës e Kur'anit, për të cilin
Allahu subhanahu wa ta'ala, Zoti botra dhe thot, inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun. Ne jemi që kemi zbritur këtë libër, pra Kur'anin familjar, dhe ne jemi mbrojtësit e tij. Dhe një prej mënyrave dhe formave hyjnore të mbrojtjes së Kur'anit familjar është edhe mbrojtja e tij në zemrat e njerëzve të sinqert që i hapin këto zemra apo hapen zemrat e tyre me lejen e Allahut subhanahu wa ta'ala për të mbajtur në mbrenin e tyre fjalën e tij, e librin e tij, për t'ia përcjell brezave, për t'ia mësuar atë, për të përhap drejtën e Zotit kudo që të jenë, brez mas brezit të jenë ditën e fundit. Falenderoj me zemër sakrificën e madhe dhe përkushtimin e shoqatës Istanbul, mbështetjen shpirtërore të hoxhës së dashur Osman Nuri Topbash dhe stafit të vakëfit i cili për kujdeset prej vitesh, tashma prej dekadash, për marrëvajtjen e medreses, për marrëvajtjen e aktivitetit fetar nëpërmjet mësimit, nëpërmjet edukimit, nëpërmjet mësimit të Kur'anit, dhe lutem me zemër që për herë në mesin tonë Zoti i Gjithësisë na dërgoj shenja të dashmisë së Tij, e rrezet të bardha që na majnë të lidhur për herë mas drejtës së Tij e dashmisë së Tij. Mirë se keni ardhur në shkodër, e Allahu e pranoj sakrificën tuaj e mundin tuaj, e këta djem ti kemi me jetë, e Zoti begatoft e i pasë mbrojtjen e ti. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh. Me shëjtonit rëgjim, bismillahirrahmanirrahim. Falenderimet dhe lavdërimet i takojnë vetëm Allahut të lartësuar, i cili e bëri Kur'anin dritë dhe shërim për njerëzit. Salavatet qofshin mbi të dërguarin e ti Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e ti, shokët e ti dhe mbi të gjithë ata që ndjekin rrugën e ti. Falenderojmë shumë hoxhën tonë të nderuar Osman Nuri Topbash, si dhe Zotin Rafet Bilaç, i cili prej shumë vitesh është bërë një urdhëse e fortë ndërmjet Shkodrës dhe Stambollit. Po ashtu, lutim Allahun t'i falë mirësi dhe shpërblimet e pafundme amanetçarit të sinqert për gjesit të qendrës së hafizave hoxhës Sulejman Turan, si dhe të gjithë stafit e tij të përkushtuar. I lutem Allahun të lartësuar që hafizat tanë t'i ruaj dhe t'i lartësoj në gratat më të bukura të xhennetit, nënat dhe baballarët e tyre t'i përgëzojë me këtë mirësi të madhe. Së fundmi, një falendrim i veçantë me ftyrën e zonës së Shkodrës, Imam Muhammed Sitari, si dhe të gjithë ata që bashkëpunuan në organizimin e kësaj ceremonie. Ju falenderoj, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cenab-ı Hak ve nünezzül minel Kur'an-ı Mâhî ve şifâ-i ve rahmetin ve müminin. Biz Kur'an-ı Kerim şifa ve rahmet olarak indirdik diyor. İnşallah bugün ruhani bir gün yaşıyoruz. İnşallah bu hafızlarımızın devam edecek kıyamete kadar inşallah. İnşallah Almanya
eski o güzel ruhani Kur'an-ı Kerim'le istikametlenmiş bir ömür sürecek inşallah. Urojm me shpirtin e zemër për Shqipërinë që kjo ditë të jetë rikthimi i ditëve të mëparshme të Shqipërisë, rikthimi aty në ditëve që lidhen me Kur'anin, që lidhen me gjallërimin e Kur'anit, me gjallërimin e zemrëve të popullit. Cenab-ı Hak bir insanı mükerrem kıldık buyuruyor. İnsan mükerrem olacak, muhteşem olan cennete layık hale gelecek. Njeriu do të përsoset në mënyrë që të arrijë në cennetin Allahu Gjellëshanuhu si tillë. Bir mektepteyiz, bir mektebi alemde, bir ahiret mektebi içindeyiz. Bu tahsilimiz son nefese kadar devam edecek. Son nefesten sonra ebedi bitmeyen bir yevmül hulut, bitmeyen bir gün başlayacak. Jemi në një shkollë, jemi në një provim dhe secili prej nesh bëhet gati për botën tjetër për fituar mesin Allahu dhe ahiretin. Cenab-ı Hak bizi lütfuyla, keremiyle Kur'an-ı Kerim'i muhatap kıldı. Allahu Gjellëshanuhu na bani bashkëbisedues ose gjenerata që e pretet, e lexon, e jeton Kur'anin. Kur'an-ı Kerim bütün insanlığa gönderilmiş ilahi bir hidayet mektubu. Kur'an-ı është letra që Allahu Gjellëshanuhu i ka dërguar njerëzimit për udhëzim, për udhëzim. Yani Cenab-ı Hakk'ın kullarına mektubu Kur'an-ı Kerim. Allahu Gjellëshanuhu robërve të tij i ka dhuruar një letër që quhet Kur'an. Kainat-ı ilahi ders kitabı. Universi është një libër hynor. Bir beyan mucizesi. Është një mrekulli sharimit, sharues. Ferman ilahi. Është urdhër apo ferman i Allahu Gjellëshanuhu. Ölüm gerçeğiyle güzelleştiren. Është libër që zbukuron të vërtetën mbi vdekjen. Ruha gıdadır. Është pushim për shpirtin. Feyiz kaynağıdır. Është burim energjie për shpirtin. Her insana en alt kademeden en üst kademeye kadar bir üsve-i hasene, bir örnek, bir şahsiyet, örnek bir karakteri telkin eder. Kur'an-ı për të gjitha shtresat e njerëzimit, e shoqërisë njerëzore pra, është organizues apo udhëzues për formimin e një individi të përsosur i cili do të shërbejë njerëzimit. Cenab-ı Hak da mükalemedir. Cenab-ı Hak da sohbet etmektir. Kur'an-ı është bashkëbisedim Allah'ın Gjellëshanuhu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz peygamberler içinde en yüce bir peygamberdir. Cenab-ı Hak bize lütuf olarak en büyük peygamberi bize muhatap kıldı. Allahu Gjellëshanuhu nadhuroi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem si peygamber, i cili është peygamberi më i madh apo më i vlerësuar te Allahu Gjellëshanuhu në varpun e peygamberëve. Lekat mennallah buyuruyor. Cenab-ı Hakk'ın en büyük nimeti Resulullah Efendimiz'e ümmet olabilmektir. Dhurata ma madhe që Allahu Gjellëshanuhu i ka ba njeriut, apo i ka ba njerëzimit, është me kenë ummeti i Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Okuna ayet-i kerimelere geldiğimiz zaman. Në ayet-i që sa bu kënduan. Fatır suresinden. Në surën Fatır. Orada Cenab-ı Hak. Allahu Gjellëshanuhu thot. İlahi lütuflarını bildiriyor. Allahu Gjellëshanuhu shprehet mirësit hynore që i ka dhënë njeriu, që i ka dhënë njeriu. Alimi tarif ediyor, alim kimdir, bilen kimdir, onu tarif ediyor. Allahu Gjellëshanuhu përkufizon alimin apo dietarin, kush quhet dietar, kush quhet alim. Alim, alim Allah'tan korkandır, takva sahibi olandır. Alim është ai i cili friksohet Allahu Gjellëshanuhu, ai që respekton pra çdo urën të Allahu Gjellëshanuhu. Zira kul takva sahibi olunca Cenab-ı Hak fettukullah yuallimukullah buyuruyor. Takva sahibini Cenab-ı Hak öğretiyor, huzur veriyor, surur veriyor, ilim veriyor. Ancak bu bir derinlik veriyor. Nëpërmjet diturisë do të rritet niveli takvas apo devocionit, e kështu njeriu do të jetojë me koeficient nal devocionit. Velhasıl ancak ulema yani alimler Allah'tan korkanlardır, takva sahibi olanlardır buyuruluyor. Allahu Gjellëshanuhu thotë që ata që i friksohen atij janë të devotshëm, dietar. Yani zihni bilgiler kalbe intikal edecek. Kalp ve cinet kulubühüm Allah anıldığı zaman bir titreme, bir huşu halini yaşayacak. Efendim? Zihinden kalbe intikal edecek.
Nga mendja, mesajji duhet të shkojë në zemrën e njeriu. Vejret kulubi hem Allah anıldı zaman kalp titriyecek. Dhe kur heyecana gelecek, kuşu halinde olacak. Dhe kur Allahu Gjellëshanu të përmend, atëherë zemra do të dridhet. Kjo gjendje quhet kuşu. Kur'an ayetleri okunduman onun mana derinliğinden imanı artacak. Kur lezon ayetet e Kur'anit nga thellësia kuptimore e tyre do të shtohet imani apo besimi në zemrën e besimtarit. İmtihan dünyasındayız, değişen şartlar altında tevekkül ve teslim halinde yaşayacak. E kështu besimtari në kushtet që ndryshojnë, në kushtet e kësaj bote që ndryshojnë dhe lëvizin për ditë, ai do të bëhet i suksesshëm në provimin e kësaj bote. Ondan sonra gelen ayette ticareten lentebur buyuruyor. En hayırlı bir ticaret, en güzel bir hacet, bir ticaret. Dünya ticaretleri var. Esas nasıl bir ahiret ticareti olacak? Ebedi bir hayatın bir ticaretini yapmış olacağız. Onun şartları bildiriliyor. Allahu Gjellëshanuhu përhershet edhe kushtet e një tregtie të suksesshme, ashtu siç ka tregti në lidhje me këtë dynjë, ka tregti edhe në lidhje me botën tjetër, dhe Allahu Gjellëshanuhu na jep një fjalë në Kur'anin e tij, në librin e tij, në shkruarjen e tij, sqaron kushtet e tregtisë suksesshme që na bën të fituar heret. Birincisi Kur'an'ı tilavet edenler, yani Kur'an-ı Kerim'e, Kur'an-ı Kerim Cenab-ı Hakk'ın kitabı, diksiyon Cenab-ı Hakk'a ait. Kur'an-ı Kerim'i düzgün tilavet eden. Kushti i parë është leximi siç duhet i Kur'anit me diksionin, me rregullat, me të gjitha rregullat që lidhen me Kur'anin. Kushti i parë i kësaj tregtie të suksesshme është raporti jon me Kur'anin. Manasin e derinleşen. Gjithashtu nuk mjafton leximi i bukur apo me rregulla, por gjithashtu duhet të thellimin e kuptimit të Kur'anit. Kur'ani Kerim'e emek veren. Ai që jep për Kur'anin, si të themi vullnetin, jep energjin, jep djersin e tij për Kur'anin. İkincisi namazlarını ikame edenler, yani namazlarını kaden ve kalple beden ahengi içinde kılan, huşu içinde kılanlar namazlarını. Kushti tjetër është namazi, bëhet për një namaz të falun me frikë, respekt ndaj Allahut dhe Gjellëshanuhu, jo vetëm fizikisht, por edhe shpirtërisht, në një harmoni të plotë midis trupit edhe shpirtit. Üçüncüsü Allah'ın verdiği nimetleri, ne nimet vermiş, akıl, zeka, para vesaire, vücut gücü, ne güç vermişse, bunu Allah yolunda infak edenler. Dhe e treta është me dhamë në rrugën Allahu Gjellëshanuhu çdo lloj mirësie që ai pra Allahu Gjellëshanuhu i ka dhënë robit tij. Mundet me kenë mendje, pra zgjuarsi, intelekt, mundet me kenë pasuri, mundet me kenë diçka tjetër, me dhamë atë që Allahu Gjellëshanuhu ta ka dhënë ty, është kushti tjetër që siguron tregtinë e suksesshme në rrugën Allahu Gjellëshanuhu pra fitimin ahiret. Mümkünse gizli, riyadan uzak olacak. Mela mundësive kjo duhet açık. Brenda mundësive kjo duhet bërë në mënyrë të fshehtë, largë shikimeve apo vëmendjes së njerëzve, largë syfarsisë apo largë si themi paraqitjes, duhet bërë që me e ditë vetëm ti dhe Allahu dhe në mënyrë sa më të fshehtë. Ticaret el lentebur en hayırlı bir ticaret olduğunu buyuruluyor. Ticaret el lentebur en hayırlı bir ticaret. Umulur ki bu ticaret yapanlar kurtuluşu ererler. Këto ishin ato, si themi, kushtet e një tregtie të suksesshme dhe në vend të kësaj tregtie do të fitohet edhe ahireti apo pasia Allahut inshallah. Ondan sonra okunan Fetih suresinin son ayetini mande ishin ajet të tjera që u kënduan këtu, janë ajet të fundit të surës El-Feth. Muhammed Allah'ın Resulüdür buyuruyor Cenab-ı Hak. Hazreti Muhammed Aleyhisselam ahdi dërgu mi Allahu Gjellëshanu u thot në këto ayet Allahu Gjellëshanu. Diğer bir ayette men yudhirma men yudhir Resul'e fakat et Allah. Allah Resul'e itaat eden Allah Resul'e Allah'a itaat etmiş olur. Allahu Gjellëshanu në një verset tjetër, në një ayet tjetër thot ai që i binet Hazreti Muhammed Aleyhisselam, ai që i binet profetit ti, i është binë Allahu Gjellëshanu. Yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yanında bulunanlar, onunla beraber olanların Cenab-ı Hak burada sıfatlarını bildiriyor. Ne gibi sıfatları var Resulullah Efendimiz yanında olan? İster asr-ı saadette, ister bugün, ister yarın. Allahu Gjellëshanuhu tregon edhe shenjat e atyre që janë me Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Qofshin këta të sahabeve të asr-ı saadetit, të gjeneratës e kohës lumturisë, themi, por qofshin të besimtarët të kohëve tjera, tregon shenjat apo tipart e tyre. Birincisi İslam mükemmeldir. İslam'ın hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Hiçbir
kendinin seviyesinin altındakine bir ihtiyacı yoktur. İslam mükemmeldir. Bir Müslüman İslam'dan taviz vermeyecek. Nasıl Cenab-ı Hak emrettiyse o şekilde yaşayacak. Yani küffara karşı şedid buyuruluyor. İmanı benzememek suretiyle, İslam karede, İslam şahsiyetini yaşamak suretiyle bir Müslüman karakterini muhafaza edecek. E para, şenya para, işte ayo që lidhet me personalitetin e besimtarit, personaliteti cili është shëmullor, i shkrim me besimin, me kushtet e imanit, dhe që nuk përçmon, është i bindur për nalsin dhe mrekullinë e islamit dhe përpiqet me kënd po kaq i nalt dhe po kaq i mrekullueshëm në jetën e tij. Demek ki güçlü bir akaid istiyor, tavizsiz bir akaid olacak. Ajo pra që kërkohet, në fakt, është një akaid, apo një doktrin, apo një qasje e saktë ndaj islamit, dhe mos me toleru as pak në çështje akaidi sa njeri u jetën jetën e kësaj bote. İkincisi, e dyta, müminler arasında merhametli. Yani bir mümin diğer mümin kardeşini zimmetli. I pari, i dyti, i tyne besimtarve që janë pranë, që janë afër Zotit Muhammed sallallahu alaihi wasallam në çdo kohë, është edhe mëshira dhe rahmeti. Pra një besimtar është i mëshirshëm dhe i ndjeshëm dhe i butë ndaj besimtarit tjetër. Nuk mundet një besimtar me kenë i egër me besimtarin dhe i butë me jo besimtar pra. Yani bir mümin kardeşinin sevinciyle sevinecek. Një besimtar duhet me ugzu me gëzimin e besimtarit. Onun teessürünü telafi etmeye çalışacak, üzüntüsünü telafi etmeye çalışacak. Do të përpiqet me plotësu atë që ka nevojë, nëse ka diçka mangut, me ju gjinë vllajt i besimtar. Cenab-ı Hak müminlerin kardeş olduğunu tebliğ ediyor. Allahu Gjellëshanu thotë që besimtari për besimtarin është vlla, ose besimtari janë vllezë. Bu da çok mühim. Biraz bugünkü dünyamızda bu çok mühim. Yani bir Müslüman, diğer Müslümanın neredeyse uzakta, yakında onun derdiyle dertlenecek. Ka shumë rëndësi, sidomos në kohën që ne jetojmë, ka shumë rëndësi kjo pikë. Sado larg që jetë një besimtar, duhet me kenë afër shoqërimit besimtarit tjetër, i cili mund të jetojë në anën tjetër të globit, në mënyrë që të njësohet ummeti dhe të bashkohen njerëz me një besimtar një tjetër. Bilhassa duhet onun manevi hayatıyla. Manevi hayatıyla ilgilenecek. Onun takvasına, manevi hayatına yardımcı olacak. Në mënyrë të veçantë duhet që besimtari me nëmu besimtar në pikpamin shpirtënore, në pikpamin e gjallërimit të shpirtëror. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den bir hadis-i şerif Ebu Hureyre naklediyor. Ka një hadis të Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem i cili transmetohet nga Ebu Hureyre radiyallahu anh. Kıyamet günü bir kişi bir kişinin yakasına yapışır. Në ditën e kiametit, në ditën e gjykimit, në botën tjetër, pra një person do t'i ngjitë, do t'a kapë për jake, për këmishe personin tjetër. O der ki, ne istiyorsun benden bu zor günde der, ben seni tanımıyorum der. Ky personin tjetër, pra i cili një t'i kapën për këmishe nga tjetëri, do t'a pysë në këtë ditë të vështirë që unë kam hallin tem, që ke punë me mu, dhe me thanë, nuk po të njëfë kush je, nuk e di kush je, a ka mundësi mos sharu, që për hallit ke? Cevaben der ki, yok der, biz dünya hayatında seninle beraberdik, sen gelip bize İslam'ı anlatmadın, bize İslam'ı tebliğ etmedin, bugün ben senden davacıyım der. Dhe dhe ajtë do t'i thot, ne në dünya, në jetën e kësaj bote, pra në jetën e dünyas, kemi kanë bashkë, kemi taku bashkë, kemi ndako bashkë, dhe ti nuk në ke sharu, nuk në ke folë, asë kur gjanë për Islamin. Dhe unë unë ankohem, kam një ankesë në lidhje me ty, unë jam gati me hapë gjyqë pra për Allahot në lidhje me ty. Velhasıl müsterşidi irşat, yani irşat bekleyenleri irşat etmekte mükellef durumundayız. Hepimizin bu ahiret mesuliyeti. Ne yemi sesini prenmeş aş përgjes për irşadin e tjetët, për udhëzimin, për hyrjen e tjetët në rrugën e besimin, në rrugën e islamin. Ayet-i Kerim'in devam eden ibadet bahsini Cenab-ı Hak orada biliyoruz. Sen o rükû ederken, secde ederken görürsün buyuruyor. Demek ki bir Müslümanın namazı, rükûsü, secdesi bir ruhaniyet verecek, huzur hali verecek. Në Kur'an, në vazhdim e këna ajeteve, për cilet po fliqshim, Allahu Gjellëshanuhu fletën dhe vazhdo të fletë për tiparët e besimtarëve që janë afër Zotit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe në vazhdim thot, ata do të njihesh nga rukuja dhe nga sejdja,
sepse rrugëja e tyre dhe sesja e tyre është në harmoni të plotë, transmeton energji pozitive, pashë dhe dashni. Cenab-ı Hak kat eflal mümini, müminler felah buldu, onlar ki namazlarını huşu ile kılarlar. Yani bir kalbi hayatla kılarlar buyuruyor. Nasıl fıkhın şartları varsa kalbin de kıblesi Cenab-ı Hak olacak. Allahu Cenneşanuhu në Kur'an shprejt në dinjë edisimtar dhe thot shpëtuan ata që besuan dhe besuan ata që u falen. Si temi lavderon, thekson para gjithë krijesave të tij rëndësinë e faljes, e energjisë, e përqendrimit gjatë faljes që besimtari ka. Cenab-ı Hak bir gönül kalp alemimizi bildiriyor. Cenab-ı Hak'tan ne isteyeceğiz? Lütuf ve fazilet isteyeceğiz. Cenab-ı Hakk'ın lütfuna muhtaçız. Cenab-ı Hak'tan lütuf isteyeceğiz ve fazileti olmamızı Cenab-ı Hak'tan niyaz edeceğiz, dua edeceğiz. Müminin kalp alemi o şekilde olacak. Ve bu da besimtarit, jeta shpirtërore besimtarit do të përmirësohet, do të rregullohet, do të ndaltohet. Atëherë kur ai prej Allahut Gjendeshanuhu të kërkoj mirësi dhe të kërkoj virtyt, pra një botë shpirtërore pa mirësitë e Allahut Gjendeshanuhu dhe pa virtytet që vinë nga Allahut Gjendeshanuhu, nuk ka kuptim një jetë pakto. Min esere sucud, o bir müminde bir secde alem, bir ruhaniyet ve bir huzur hali olacak. Her girdiği yeri bir huzur verecek. E gjithashtu tek sa Allahu Gjendeshanuhu flet për shenjat e sejdës tek besimtari, këtu bëhet fjalë për gjendjen shpirtërore të një besimtari që është vazhdimisht i përulur para urdhave të Allahut Gjendeshanuhu dhe vazhdimisht me të. Ayetin biraz daha aşağılarında mümin hizmet insanı olacak. Në disa ayet të tjera të më aposhtme Allahu Gjendeshanuhu thotë se si besimtari duhet me kenë shërbyes vazhdimisht në shërbim të njerëzimit. Orada Cenab-ı Hak bir misal veriyor. Allahu Gjendeshanuhu aty jep edhe një shembull. Bir bahçıvan diyor, bir diyor tohum eker diyor, oradan filiz çıkar, gövde olur, kalınlaşır. Bunu küffar ise bunu gördüğü zaman öfkelenir. Yani Müslümanların terakkisi karşısında küffar, kafirler öfkelenir buyuruyor. Tahammül edemez diyor Müslümanların kalkınmasına. Allahu Cenneşanuhu fe yekupştar. Për një dyleshtar, nëse mund ta them kështu, dhe thot ai e hedh besimtari është ai që hedh faren, e rrit lulen, e ushqen, si themi lulen ajo bëhet e madhe, mirë po kjo lule e cila tashmë është rrit, e cila mund të jetë baben e tjerë, është në syrin e qafirit, në syrin e jo besimtarve, bëhet burim smirë, burim urrejtje, burim negativiteti. Cenab-ı Hak böyle Allah için çalışan, Allah için gayret edenlere, iman edip ameli salih işleyenlere Cenab-ı Hak büyük bir mükafat vaat ediyor. Allahu Cenneşanuhu kardan fiyatın ki do t'i shpërblej besimtarit të cilët përpiqen në rrugën e Allahu Cenneşanuhu. Ondan sonra Rahman suresi okundu. Pastaj u lezu sure Ar-Rahman, disa ayetet e sure Ar-Rahman. Ar-Rahman allemel Kur'an. Kur'an'ı Rahman Allah öğretti. Burada Rahman geliyor, merhamet. Cenab-ı Hak sonsuz merhamet, en büyük merhameti bize Kur'an-ı Kerim'i lütfetmesi. Kur'an-ı Kerim'i ikram etmesi. Allah Rahman është ai i cili emsoj, e shpalli, e dërgoj Kur'anin, thot për shembull në surën Ar-Rahman. Pra Kur'ani është vjen si manifestim i emrit Ar-Rahman të Allahu Gjendeshanuhu. Halakal insan, insanı yarattı. Ay Allahu Cenneşanuhu ve kriyoj njeriun Kur'an'la yaşayacak, Kur'an'la huzur bulacak. Që të jetoj me Kur'an, që të gjej qetësi dhe prehje me Kur'an. Kur'an-ı Kerim hem dünyada hem ahirette, onun ahiretinde saadetin huzuruna vesile olacak Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim do të bëhet sebep për lumturinë e tij, edhe të kësaj bote dhe botë tjetër. Allemehül beyan, hikmetler, sırlar hepsi Kur'an'ın içinde. O kuluna Cenab-ı Hak hikmetleri ve sırları lütfediyor. Allahu Gjendeshanuhu i jep robërve të tij, i jep besimtarve të tij edhe urtësitë apo sekretet e Kur'anit. Cenab-ı İlahi Azamet, güneş ve ay hesapladır buyuruyor. Yani her an bir Müslüman Allah'ın her şeyde, her zaman İlahi Azametini görür, güneşe bakar, aya bakar, hiçbir eksiklik, fazlalık, geri kalma, erken gitme, takdim, tehir var mı? Yani Cenab-ı Hak soyu
sonsuz misallerinden birini vermiş oluyor. Güneş ve ay hesapladır buyuruyor. Besimtari në çdo gjahë sheh bukurinë, madhështinë Allahu Gjellëshanuhu dhe nuk vren asnjë mangësi, asnjë gjë e cila është nën mamën e Allahut të Gjithë. Dhe këtë thekson Allahu Gjellëshanuhu në Kur'an, flet për harmoninë, sistemin për ahengun, për muzikën në univers, në lëvizjen e diellit dhe të hënës. Ağaçlar, yıldızlar, velhas her şey bir secde halinde, bizim idrakimizin dışında bir secde halinde her şey. Të gjitha krijesat e tjera, edhe pse ne nuk i perceptojmë, nuk i shikojmë, janë në gjendje secdeje. Përshi yje, përshi pemë, përshi çdo gjë, çdo krijim i Allahut Gjellëshanuhu, në formë që ne nuk i shohim dhe nuk i vrejmë, janë në gjendje, janë në secde krijuesi tyre. İnsan gafil olmayacak. Şu kainattaki ilahi azimet tedirleri, ilahi kudreşlere aşina olacak, daima aman ya Rabbi diyecek. Përderisa çdo gjë është në xhamie sejde, kërkohet edhe nga njeriu që të jetë pikërisht në këtë xhamie, që mos jetë indiferent, mos jetë në hutim, mos jetë i larguar nga kjo xhamie dhe vazhdimisht të jetë i mahnitur se themi teksa vëzhgon krijimin apo ardhin e Allahut xhelal. Ondan sonra Cenab-ı Hak bir misal veriyor. Allahu Cenab-ı Hak bir şamu. Cenab-ı Hak semayı yükseltti, sonsuz bir yükseklik. Allahu Cenab-ı Hak ilerdi soy. Bir ölçü koyduk, bir mizan koyduk buyuruyor. Vendosi një mizan, ose vendosi një raport, vendosi një regull, nuk e pa në të çrregull dhe jashtë logjike këtë. Sonra insana dönüyor Cenab-ı Hak. Pastaj Allahu Cenab-ı Hak ikna ediyor. Sen bu mizanı, bu ölçüyü, bu ahengi bozma diyor. Yani bu kainatla bir gönlün bir ahenk içinde olsun buyuruyor. Ta shikthet Allahu Gjellëshanu njeriu në këto ajete në vazhdim i thot i drejtohet i dhe thot kur e krijova çdo gjë në harmoni, çdo gjë në rregull, çdo gjë këndon. Tash përgjishu me kenë edhe ti brenda kësaj harmonie, brenda këtij rregulli, mos tento me dal dhe mu ba prishës, por tento me kenë edhe ti në harmoni dhe në pjesën e, si me thamë, e rregullit të kësaj bote. Yani bir mümin derin insan olacak, ince, zarif insan olacak. Besimtari është njeri i hollë, njeri që merret me gjanët deri në detaj. Nuk është pra ai që sheh trash, që sheh si themin sipërfaqe, por është ai që një synje apo shikimi i cilës depërton deri në detajet e më të holla, më delikate të krijimit. Mükemmel olacak, muhteşem olan cennete layık hale gelecek. Ai duhet pa një mrekullueshëm në mënyrë që të përfitoj mirësinë e të hyrurit në xhenetin që është i mrekullueshëm. Rabbimiz elhamdülillah bize büyük bir medeniyet ihsan etti. Bu medeniyet asr-ı saadet medeniyeti, İslam medeniyetidir. Allahu Cedişanu nazuroj një qytetrim. Dhe qytetrimi jo, dhe qytetrimi sahabeve, qytetrimi i atyne për cilë profeti Muhammed sa të janë yje për ju. Mana dhe ruh medeniyetidir. Ashtë qytetrimi i kuptimit, apo i shpirtit dhe i trupit, i pra materialit dhe shpirtnorës. İlim ve irfan medeniyetidir. Ashtë qytetrimi i diturisë dhe jotësisë. Vakıf ve merhamet medeniyetidir. Ashtë qytetrimi i dhurimit pra i vakıfit dhe i mëshirë dhe rahmetit. İffet ve haya medeniyetidir. Ashtë qytetrimi i turpit dhe i marrës. Cenab-ı Hak lütfuyla Kur'an-ı Kerim'i Allahu Cenab-ı Hak anlamayı, yaşamayı, yaşatmayı Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Allahu Cenab-ı Hak na bav na dhurof mundësinë për me lexu, për me kuptu, me jetu vetë dhe me bë tjerët me jetu këtë libër kaq madhështor si është Kur'ani. Cenab-ı Hak ayeti siz yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz, Allah'ın dinini tebliğ edersiniz, yaşarsınız, yaşatırsınız, peygamberinize şahit olsun buyuruyor. Allahu Gjellëshanu thot që ju jeni dëshmitar, jeni shahidët, pra dëshmitar të Allahu Gjellëshanu, ju e jetoni vetë dhe bani tjerë, bani sebeb që edhe tjerë me jetu Kur'anin dhe gjithashtu mbi ju dhe tjetë dëshmitar Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. En lazım sohbetimizin neticesinde inşallah dua ederiz ki Allah bu müftülüğe bereket versin. Bu hafızlık müessesesi kıyamete kadar devam etsin. Ve nünezzül minel Kur'an-ı şifayı ve rahmetin lil müminin. Bu şifa ve rahmetten inşallah yeni baştan
Albanya, o eski tarihi bir İslami ruhaniyet içinde kıyamete kadar devam etsin. Në përfundimin e kësaj bisede, ne lutim Allahun Xhelaluhu për mirësinë, për bereqetin dhe për perspektivën pozitive të institucionit të Muslimanisë së Shkodrës, edhe të njëjtën kohë edhe për vazhdimin e institucionit të Hafizllëkut deri në ditën e Kiametit, në mënyrë që Shqipëria të kthehet rrajve të veta shpirtërore, të rigjallërohet shpirtërisht ashtu siç i pahije. Hafızlarımızdan inşallah hafızlarımız da Cenab-ı Hak ehli Kur'an eyler inşallah. Allahu Celle Şanuhu i pa hafizat banorët ose dashamirët ose të dashmit e Kur'anit. Kur'an'ı yaşarlar, tebliğ ederler, inşallah yaşatırlar ve bütün Albanya'yı irşad ederler inşallah. İnşallah këtu kanë me jetu ve kanë me jasëru tjerve, kanë me bavit tjerë. Për me jetu dhe kanë me kanë misionar të udhëzimit apo udhëheqës të tjerëve. Vasıta olanlardan, sebep olanlardan, hayret edenlerden Allah cümlesinden razı olsun inşallah. Allahu Gjendishanu çok dikrashun me atë që u banën sebep për gjitha këto aktivitete, për gjitha këto të mira, për gjitha këto bereqete. Amin. Albanya'nın istikbalinde, Albanya'nın kaderinde Cenab-ı Hak inşallah bu hafızlarımızla büyük bir bereket, diğer talebelerimizle. Kız ve erkek talebelerimiz inşallah Cenab-ı Hak Albanya'ya büyük bereket olur inşallah, büyük rahmet olur inşallah. Allahu Celle Şanuhu idhuroft Shqipnis në përngjithësi në hafizave edhe tjerëve që do të vinë në të ardhmen, idhuroft perspektivës apo të ardhmes e Shqipnis, bereqete dhe mirësi e mëshirë pafund. Amin. Lillahi ta'ala fatiha. Allahu fatiha. Kur tash gjithmonë dhe duke vibruar se Allah i dha shnet dhe mirësi, sigurisht po